Mu po më frikon fakti që ka ardhe gjalli. A është për mu frigu? Jo, absolutisht jo. Jo, absolutisht jo. Vetëm duhet me qëndru ne në të drejtën tonë. Jo, absolutisht jo. Emri ti, unë e kom thonë para 3-4 viteve, kom edhe video që e dëshmoj, po absolutisht, ajo është fetar. Profeti Muhammed na ka tregu me thënjet profetike të cilat janë autentike të tij. Në librat e përmbledhjeve Sahih Buhari, kështu i thuhen, aty në librave thënjeve profetike, ku ai e spjegon në detaj edhe pamjen e tij. Po pse hoxhallarët tonë na kanë përshkru Dejjallin si diçka me vesh t'gatë, e me një sy njën ballë, që tu si ai filmi Ciklopi që e lujke Bekim Femiu. Me të drejtën, unë nuk e kam menduar asun që do të vinë fizikisht. Jo, ajo është person. Në momentin që thuhet, si e ka emnin? në momentin që thuhet të krishterët e njohin me emrin Antikrishti, do të thonë diçka që është kundër Krishtit, kundër Jezusit dhe doktrinës së krishtere, nënkupton se ai ka me qenë fizikisht kundër Krishtit, sepse edhe të krishterët, po edhe muslimanët e besojnë në ardhjen edhe një herë ringjalljen e Krishtit. Krishterët thonë ringjalljen, ne i kthemi, muslimanët i thonë rikthimin, sepse ai s'ka vdek. Nuk është gozhdu aty në kryq qyshe e portretizojnë të krishterët. Pra, po të dyja këto besime i besojnë ardhjes, shfaqjes së Krishtit. Pra, i Krishti, Jezusi, apo Isa a.s. do të ketë një përballje me Antikrishtin, me kundërshtarin e tij. Kush është Antikrishti? Antikrishti nuk mund të jetë muslimani. Po kush? Është hebrej. Është i besimit hebrej. Kallëzëm kush është Antikrishti? Po pritet, aty jam unë, s'po iki, këtu jam. Mesiha është ky Antikrishti. Mesiu është i dërguari i Zotit për hebrejnët, që këta po e presin me shpall, dhe këto e shpallin besimtarët hebrej. Mesia, ky është Mesia. Ky është i yni. Dhe ai është tani duke u performu në Palestinë. Ky që po flas unë, Dejjalli. Po pra, ky është duke performu. Atje duke majtë konferenca me mira besimtarë. Unë e ndjeki ato shpesh. Për 4-5 vite më duke e ndjek. Dhe unë besoj që, ndoshta e më gabim, po me karakteristikat të cilat i ka spjegu profeti Muhammed, mu më del që ai është.